Miq, përshëndetje. Sot fillojmë sfidën 21 ditë challenge, ku unë do të prezantoj problemet dhe sfidat që drejtuesit e biznesit ka. A jeni gati? Sfida numër 1. Nuk kam staf. Të gjithë drejtuesit e bizneseve, të gjithë menaxherët e lartë kanë ëndra shumë të mëdha, kanë vizione shumë të mira, kanë produkte jashtëzakonisht shumë të mira, më besoni për këtë. Por mungesën edhe thonë, nuk kam staf. Stafi, mungesa e stafit, është një problem që ata përballen, edhe di çfarë thonë? Thonë, këtu në Shqipëri s'ka staf, s'bëhet, nuk bëhet, nuk bëhet. Kanë hikë gjithë në Gjermani, nuk është problem, biznesi im nuk funksionon. Nuk funksionon sepse s'ka staf. Nëse e ke edhe ti këtë problem, atëherë investo në problemin tënd. Investo në zgjidhjen e problemit tënd. Si do të investosh? Filloj me një telefonat. Lër një takim me mua, në një datë dhe një orë të caktuar që ti ke kohë, linku më poshtë të sqaron me ti, dhe neve mund të diskutojmë bashkë në telefon për mënyrën se çfarë opsione ka për ta zgjidhur këtë sfidë. Nuk do ndodhi ndonjë mrekulli, nuk do ndodhi diçka e jashtëzakonshme, por të investosh në zgjidhjen e problemit tënd është një mënyrë shumë e mirë që t'i afrohesh zgjidhjes. Se sa, mos ta zgjidhësh fare. Apo mos merresh fare, apo të pranosh që e shiko se këtu në këtë në Shqipëri nuk bëhet, nuk ka staf edhe unë nuk do ta zgjidh dot kurrë këtë problem. Jo, do të besoj që nëse ti e ke këtë problem, do të thotë që ky është një problem që është rritje. Ti do të rritesh, do të zhvillohesh edhe nëse ti e zgjidh këtë problem, patjetër që rritja do vijë. Prenoto linkun më poshtë në datën dhe në orën që ti je i lirë, që ti je i qetë për të biseduar bashkë. Dhe aty i ke të shkruar të gjitha instruksionet e mundshme. Kur nëse do ketë ndonjë problem për aplikimin apo për linkun, më shkruaj në WhatsApp edhe unë do të të kthej përgjigje. Të më pres të zgjidhim problemin tënd.